Thellë në zemër të Oqeanit Paqësor shtrihet një qytet antik, dikur i lavdishëm, i mbuluar në mister dhe enigma. Sekretet e tij kanë habitur historianët dhe arkeologët për shekuj me radhë. Bukuria e arkitekturës është një dëshmi e aftësive dhe e krijimtarisë së një populli, identiteti të cilëve humbi në shekuj. Askush nuk e di se kush e ka ndërtuar këtë vend apo qëllimin e tij të sakt. Askush nuk e di se si ishte e mundur të lëvizeshin këta gur gjigant pa ndonjë teknologji moderne. E megjithatë, ja ku është, ende i fshehtë, magjepsës dhe i braktisur. Në këtë video, ne do të zbulojmë në fund misteret e këtij vendi të pabesueshëm, sekretet e Nan Madol, mrekullisë së tetë të botës. Qyteti antik i Nan Madol ndodhet ngjitur me bregun lindor të ishullit Pompei në Mikronezi. Njerëzit indigjenë të ishullit e kanë njohur këtë vend për shumë shekuj. Megjithatë, rënojat u dokumentuan për herë të parë nga eksploruesit dhe misionarët evropian vetëm në shekullin e 19. Emri i vendit Nan Madol përkthehet si brenda intervaleve, duke u referuar kanaleve që kryqëzojnë rënojat. Megjithëse Nan Madol u ndërtua mbi një themel koral, nganjëherë quhet Venecia e paqësorit. Ashtu si Venecia, ishujt Nan Madol janë të lidhur nga një rrjet kanalesh, baticash dhe rrugësh ujore. Ndërtimi i Nan Madol ishte një ndërmarrje jashtëzakonisht ambicioze, duke marrë parasysh se kur po ndërtohej në të vërtetë. Sipas të dhënave më të fundit kërkimore, ndërtimi i vendit filloi midis 1180 dhe 1200 pas Krishtit nga Pompejanët. Është i bërë nga 92 ishuj artificial, të ndërtuar nga miliona bloqe guri që janë vendosur në një lagunë. Qendra e këtij vendi me murin e saj prej guri është afërsisht 1.5 kilometra i gjatë dhe me 0.5 kilometra gjerësi. Disa nga strukturat arrin deri në 16 metra lartësi. Ishujt lidheshin me kanale dhe mure. Ata ishin të ndërtuara nga kolona bazalti, të cilat formonin themelet e mureve në ishuj. Siç mund ta shihni, ndërtimi i Nan Madol është vërtet një mrekulli e inxhinierisë dhe arkitekturës. Megjithatë, ai hutoi studiuesit dhe historianët për shekuj. Disa nga gurët e përdorur në ndërtim peshonin deri në 50 ton metrik. Si transportoheshin atëherë pas një teknologji moderne? Gurët që u përdorën për ndërtimin e vendit, më sa duket, u zhvendosën nga një gurore vulkanike e vendosur rreth 32 kilometra larg vendit. Vetëm imagjinoni, Pompei lashtë kishte një popullsi prej më pak se 30.000 njerëz. Ato struktura shkëmbore, bazalti dhe koralesh u ndërtuan afërsisht midis shekujve 12 dhe 16, me një peshë totale që vlerësohet të jetë 750.000 ton metrik. Kjo do të thotë se njerëzit e Pompejt lëviznin mesatarisht 1850 ton metrik bazalt çdo vit për 4 shekuj. Vetëm për krahasim, dy anije mallra shpeshojnë afërsisht 2000 ton metrik. Si arritën ata në transportin e këtyre gurëve të mëdhenj? Metoda e saktë shtende e paqartë. Sipas teorisë më të popullarizuar shkencore, gurët kanë të ngjarë të zhvendoseshin nga kontinentin e ishull nëpërmjet gomave prej bambuje. Megjithatë, në vitin 1995, kur Discovery Channel po bënte një dokumentar, çdo përpjekje për të lëvizur gurët në këtë mënyrë ishte e pasuksesshme. Duke marrë parasysh këtë, nuk është për të habitur që vendasit ende besojnë se ndërtuesit e lashtë përdornin magji. Sipas tyre, një magjistar i fuqishëm përdori tinguj me lartësi të ndryshme për t'i bërë gurët e bazaltit të fluturojnë nëpër ajër si zogj dhe të vendosen në pikat e tyre. Një legjendë tjetër na tregon për gjigantët që ishin në gjendje të lëviznin ata shkëmbinj të mëdhenj. Sigurisht për ne gjithë kjo tingëllon si një lloj përralle e vjetër. Edhe pse shumë gjëra rreth këtij vendi janë të mbuluara me mister dhe sekrete që ende nuk janë zbuluar, shkencëtarët vërejnë se ky lloj ndërtimi ashtu si piramidat nuk i ka shërbyer askujt për asgjë. Nuk e ndihmoi shoqërinë të ishte më i qëndrueshëm, të rriste të korrat apo të siguronte ndonjë të mirë shoqërore. Pra, cila mund tjetë arsyeja e mundshme për ndërtimin e një qyteti në një ishull të vogël me shkëmbinë në New York koralor, që ngrihen vetëm rreth 1.5 metra mbi sipërfaqen e ujit? Pse e ndërtuan? Disa studiues në të kaluarën sugjeruan se Nan Madol është një teknologji e lashtë e manipulimit të motit për shkak të magnetizmit të veçantë të bazaltit dhe dizajnit të vendit. Magnetizmi i bazaltit, i cili prodhohet nga piezoelektriciteti nga aktiviteti i rregullt sizmik i ishullit, shkakton një shkarkesë koronale. Kjo bën të mundur që kompleksi Nan Madol të ndërveprojë me elementët elektromagnetik të një stuhie dhe ta shpërndajë atë. Megjithatë, nuk ka asnjë provë konkrete që sugjeron se kjo ishte në të vërtetë për çfarë u ndërtua. Studiuesit modern e mohojnë këtë teori. Versioni kryesor është se Nan Madol u ndërtua për të shërbyer si një qendër ceremoniale dhe politike nga dinastia Sodeler, e cila sundoi mbi ishullin nga shekulli 19 deri në 1628. Sodelerët fillimisht ishin udhëheqës dashamirës, por përfundimisht u bën despotik. Gjatë mbretërimit të tyre, njerëzit e Pompejt vazhduan ndërtimin e Nan Madol për shumë shekuj.
Kjo periudhë e historisë quhet Muan Sandeler ose koha e perëndisë Sandeler. Sipas këtij versioni, qyteti Nan Madol u ndërtua nga dinastia Sandeler për një sër arsyesh. Ai synohej të ishte një qendër shpirtërore dhe kulturore, një simbol ndikimit të tyre në rajon dhe një vend tregtie. Në mbështetje të kësaj teorie, arkeologët gjetën vegla prej druri dhe guaska, gjerdan, unaza, zbukurime, dhëmb derri të shpuar, kristale kuarci, gjerdan me ruaza në formë disku dhe keramik. Këto gjetje janë dëshmi e fortë e rëndësisë Nan Madol si qendra ceremoniale e Mikronezisë lindore. Kompleksi Nan Madol besohet të ketë strehuar deri në 1000 njerëz, shumë prej tyre priftërinj. Është gjithashtu e rëndësishme të përmendet se kompleksi nuk kishte asnjë burim ushqimi apo ujë të pishëm. Me shumë mundësi, furnizimet silleqin nga kontinentin nga shërbëtorët. Dinastisë Sodeler i dha fund heroi kulturor Izo Kelekel, i cili mundi Sodelerin e fundit në një betejë të madhe dhe vendosi një sistem të decentralizuar qeverisjeje. Sidoqoftë, ka më shumë versione se kush e ndërtoi këtë vend të mahnitshëm. Kompleksiteti i Nan Madol ka sjellë shumë spekulime se qyteti është ndërtuar në të vërtetë nga një qytetërim jashtëtokësor. Përkrasit e kësaj teorie tregojnë për njohuritë kufizuare shkencore të banorëve të rajonit, të cilët nuk mund të kishin krijuar një projekt kaq ambicioz. Për më tepër, dëshmit arkeologjike tregojnë se qyteti dikur ishte i rrethuar nga një mur masiv. Dhe kjo është diçka që do të kishte qenë tepër e vështirë për të ndërtuar pa ndihmën e një qytetërimi të përparuar. Sigurisht, kjo teori konsiderohet më së shumti si një fantazi. Por misteret e Nan Madol nuk mbarojnë këtu. Ky qytet i lashtë përfundimisht u braktis dhe u la të shkërmoqet në klimën tropikale. Çfarë saktësisht i bëri ata të largoheshin nga ky vend? Ende nuk dihen arsyet e sakta për këtë. Teoria kryesore sugjeron se qyteti u braktis për shkak të trazirave politike. Siç u përmend tashmë, dinastia Sodeler, e cila besohej se kishte ndërtuar këtë qytet, u përmbys në 1628. Sipas vlerësimeve të Namuakit, ata banonin në Nan Madol, por duhet të rritnin ushqimin e tyre dhe të mblidhnin ujë. Historianët besojnë se ky ishte një nga faktorët kryesor në braktisjen eventuale të Nan Madol. Teoritë të tjera sugjerojnë se qyteti u braktis për shkak të një sër fatkeqësisht natyrore. Zona u godit vazhdimisht nga një sër tsunamish, përmbytyesh dhe shpërthimesh vulkanike, të cilat i shkaktuan shumë dëme qytetit. Kjo e vështirësoi mirëmbajtjen dhe riparimin e mureve dhe kanaleve dhe mund të ishte bërë përfundimisht i pabanueshëm. Ka dëshmi se ceremonitë e shenjta vazhduan deri në fund të viteve 1800. Megjithatë, është e vështirë të provohet pasi nuk ekzistojnë të dhëna të shkruara të historisë së ishullit. Është mbajtur gjallë vetëm nga tradita gojore. Praktika lokale e mbajtjes së sekreteve si ligji i shenjtë ishte një nga pengesat për të mësuar më shumë rreth historisë së Nan Madol. Fatkeqësisht, jo shumë objekte nga Nan Madol mbeten ende për të studiuar. Në 1874, një anije e mbytur pranishujve Marshall mori arka të shumta që i përkisnin antropologut polak Jan Kubarewicz. Ato objekte përmbanin pjesën më të madhe të historisë së ishullit, dhe ky është vetëm një nga aksidentet që bëri që shumë vendas dhe studiues të besojnë se vendi është në të vërtetë i mallkuar. Mallkimi besohet të jetë mbi ata që shkelin tokat. E po, të paktën kështu janë gjërat sipas legjendave. Vendasit u tregojnë të huajve hezitues historinë më poshtme. Në shekullin e 20, kur Gjermanët qeverisnin ishullin, guvernatori Viktor Berg hyri në varrin e vulosur në ishull dhe hapi arkivolin e sundimtarve të ishullit të lashtë. Siç thot legjenda, ai gjeti mbetjet skeletore të gjigantëve me përmasa 2 deri në 3 metra të gjatë. Atë natë ndodhi një stuhi e egër. Shira të rrëmbyeshëm ra në ishull ndërsa guvernatori Viktor Berg ishte shtrirë në delir. Të nesërme në mëngjes, guvernatori Berg vdiq. Mjeku gjerman që shërbente në ishull atë natë nuk mundi të përcaktonte shkakun e vdekjes, por vendasit ishin të sigurt se vdekja e tij ishte një mallkim nga perëndit për mosrespektimin e tij të hapur. Sot historianët sugjerojnë se guvernatori vdiq si pasojë e goditjes së diellit dhe lodhjes nga nxehtësia, por vendasit ende besojnë se mallkimi është këtu dhe nuk rekomandojnë askënd të qëndrojë në ishull gjatë natës. Pavarësisht gjithçkaje, Nan Madol tërheq gjithnjë më shumë njerëz çdo vit. Ai u bë më i popullarizuar pas përfshirjes së tij në listën e vendeve të trashëgimisë botërore të UNESCO-s në vitin 2016. Fatkeqësisht, lumëzimi i rrugëve ujore po lejon një rritje të tepërt të mangove, duke kërcënuar muret e strukturave. Disa pjesë të Nan Madol janë shkatruar gjatë 200 viteve të fundit me tajfun të rastësishëm që hedhin fragmente në det. Sot, ky vend është i hapur për turistët. Të gjithë mund të hyjnë në këtë vend dhe të shohin me sytë e tyre këtë vend antik.
edhe mbuluar me jeshile, bukuria e Nan Madol është e pamohueshme. Vendasit shpresojnë se përfundimisht UNESCO do të siguroj fonde për të ndihmuar në restaurimin e vendit. Duke pasur parasysh historinë e Nan Madol, pa dyshim që meriton të bëhet një vend i njohur turistik. Në fund të fundit nuk quhet kot Mrekullia e 8 e botës.